Po mendoj ata që kanë ndonjë kundër bekim jashtë, kush do të shjan. Edhe Gania në fakt bën spin kur thotë që është PDK-ja Kadri Veselit edhe Kadri edhe Hashim Thashit. Spin, i themi ne në gjuhën moderne, po për me kuptu, po mendoj zoti Gesi dhe njerëz atje, është t'ja bo argatin Sami Lushtakut. Ja, së është vërtet. Që është... Unë e kam jaran Sami Lushtakut edhe këmë posë qëtë. Po e tishe ki jaran, edhe po jam bo në argatin. Kur njët nuk e vëtej PDK. Momentin... Nuk kam rutulu PDK së vëtej. Unë e di që ti se vëton PDK. Po. Po një argat pja bon kur po thu që kjo është i Hashimit, e kjo tjetër është i Kadrit. A një aso që është tu, a? Po së është tu. A një të ndëgjove në një studio, a ndëgjove në një studio vetë bekimin që tha, ne jemi morë dy opera se më shku në Hogë Kadri Veseli, unë ka thonë që nuk kome që i kandidat për PDK-ja. Po. Dhe më thonë, pa umur vesh me Kadri Veseli, mi në regullë, pa umur vesh me PDK, nuk ka posë mundësi se për PDK-ja ka leju. A dim se krejt e din, krejt ata në PDK, përveç Sami Lushtakut, e din që është umbun Skënderaj, dhe nuk bërë me kandidu kundër familjes Jashari. Jo, mërë kundër... Vesh Samia nuk e din. Jo, edhe unë e din. Kadria ka pas mundësi, mi thonë Samis, nuk bërë me kandidu, sepse ka pas autoritet. Këta që janë tash nuk kanë autoritet me shku mi thonë njerit o burë, nuk mundemi me dalë kundër familjes Jashari. Unë e shërë këndë veshtrimin... Dhe kur ti thu që këta janë të kadrise këta të Hashimit, të e di që Hashimi është ma autoritativ në Drenis, mundo është një abon një argat Samis. Pa e vërtet au që kjo. Mundo është një abon një argat Samis. Me ka nuk kamishi si pas teje. Me ka nuk kamishi, kamishi është me vetë vetën. A u me kadri, a u konë të rejtëri kadris? Jo. Që së të konë bërë vetër? U kanë edhe me Hashimin edhe me ka. Me të dy të kanë mirë. Me të dy të kanë mirë. A konë shek? Po, a u konë deputet e në kotë Hashimin. Po, në regull. A u konë deputet e në kotë Hashimin. Edhe nura, a u konë kush? Nura din Lushtaku. Po, edhe? Edhe, ata tjerë të tonë që janë me bekimin njën kompetë e po, që ka një dhe kjo? Po që kjo, po flasor? Që ka lidhe kjo? A di pse? Që janë konë ata? Ata asë njani së janë konë në Hashimin, apo? Mes me pas konë ata të shikut. Po? Me bekimin. Au, ta që të shku isha bo me ta. Ta që të shku, halo ma shumë me nimu Samis të i thonë që kjo ko ka me shik, e Samia s'ko ka shika, jo. Jo, me Samia dhe ma shiku ko? A di, e qish pra. Jo, i dira ta. E qish pra. E qish pra më në është me dalu pra. Po që për ta spjegaj? A, dhe? Që, atu janë dy kandidat. Po. Njoni kandidat është që e mbështet një pjesë e PDK-s, dhe njoni që e mbështet një pjesë e PDK-s tjetër. Dhe kjo përdu këtë haptas. Djolja është në thoqit, për vjeme... O, për shkash të rëndësishme, e, gëmë. Apo këmë të? A din që dhe vetë vendosja? Pati Jashari, apo e mbështet dhe vetë vendosja? Apo e mbështet dhe vetë vendosja? Kanë? Bekim Jashari. Jo, mra, ata kanë shohë vetë vendosja, ata... Ata bekim Jashari... A e tërhoqi kandidatin vetë vendosja, dhe fa nuk konkuroj... Nuk kandidojnë kundë familjës Jashari. Ajo tërhekje, ajo tërhekje, kozmetike, që mës me mujtë me i thonë bekim Jashari që jemi vetë vendosja. Këpse e di mirë që shkanë atë. Jem për aty të di që dëplom, e di se cili unë e shiqëj. Apo e mbështetë dhe LDK-ja jote? Po, mërë e qështja. Apo e mbështetë dhe AK-ja? E, ata jenë të mbështetë të gjithë. Bekim Jashari. Po, sepse... Dhe ti po thu, për të ashtë këtu në studio, nuk po thu që gjithë nuk po dojnë me kandidu kundër familjes, kundër Bekim Jasharit. A ti po thu së po dojnë? Asaj, po jo. A jahin politik? Për shka këtë... Politika ka një të zënë rritus. Për shka këtë peshës që ka familje Jashari? Po ti po e haron krejt peshën e Bekim Jashari si kandidat, po thu janë dy PDK-ja të bo garë këtu. Tu e post peshën, unë pjallë votën si nëpë. Okej. Tu e post peshën, sigur të kohë. Në gjënë ke vim vota jote, nëse para 2 minutave i ke thonë që është me njënën PDK-ja. Beshtet i Atina, e thëmë pra. Kadri Veselja, a konë kryetari PDK-s? Po për gjithë. Jo gjithë, po më da. A ka mujtë mu bo kandidat i PDK-s Bekim Jashari? Kush? Bekim Jashari. Kur? Me që po thu ka koni kadris. Jo, prap ishin kon njëtar se të atë. Po, a ka mujtë mu kon kandidat zyrtarisht i PDK-s? Jo, s'ka mujtë se s'ka doshtaj, s'ka doshtaj. Se të ajtë përdo me fitu si i pavorën. Arbet, që farë pojtë si sa të ka dali pavorën? Sa përket kandidaturës... Bipartijak... Jo, se një ajtë si do atë në atje. Pa tjetër, është bipartijak. Është bipartijak, është bipartijak. Dhe së mundë është të me thonë... është i një fraksioni në një... Ideja që ekziston fraksion, aq i fuqishëm, sidomos në Drenis, mes PDK-s së Hashimit të Kadris, është e domshme për vetë PDK-n. Ka një apon me qëllim, sepse donë me fut spina. Ma ndenjë këtë spin, në këtë spin, në realiteti po vlasë, shumë vërdeta. Edhe ja qërë një selam Sami Lushtakut, të të animova pak. Jo, se kom nevojë që të amin, e, unë të animova, po s'ka lidhë. Unë një maj kur gjo, se si kom një një vota. Pra ndaj, unë e po thëm që ata dy, jëtë dytë, jërë kodë dytë. Unë e kom shkru edhe bekimit. Pa. E kom thonë për mua njëjtë të le citani.
Sepse bashkë një konë kundër meje. Qysh njëjt? Bashkë një konë kundër meje. Krejt njëjt. Familja Jashari u kanë kundër teja? Bashkë një konë kundër. Ja, brësë. Hej, bashkë një konë kundër meje gjithë. Unë nuk flasë këto pahiri. Jo, brësë s'kam mëjtë, po kanë familja Jashari kundër teja. Familja Jashari. Në gjemë, unë familjën Jashari kemë pas një pa. Sa u këgjolla dimi. Po të ke thonë që një pa i kanë pas e kanë pas raportet njëra me ta. Edhe familjen Jashari janë ty e rrejt, edhe ata të PDK-s, edhe ata të tjerë që kanë thojim kome Adem Jasharit. A di pse, sepse, kur shkojnë të kutia, nuk e lëshojnë PDK-n, se une e di, se une kom thonë që të bekim Fazlin, mi qitë të një bekimi Fazlin si unë i budol, mi qitë PDK kome të fitu. E tash, shqyë qërë zoti që unë një ndryshe bekira një opozit. Pritë të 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 të